بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، si që shikoni dhe e veni re vlezër të ndëruar, sot nuk është se jam shumë mirë nga zëri, dhe më thonë nga fyti, por se dëshira që të vazhdojmë me mësimet edhe dëshira që të rrimë së bashku edhe të përfitojmë me lene Allahut Gjeleshanuhu, qoftë mirësinë Allahut për shpërblimet që jep, qoftë edhe diçka nga feja ose nga hadithet e profetit alayhi salatu wassalam edhe nga çështjet e fesë, është ajo e cila na shtyn që neve të jemi bashkë edhe sot me lene Allahut Gjeleshanuhu dhe mos ta humbim shpërblimin e kësaj vepre që të rrimë edhe të përkujtojmë Allahun Gjeleshanuhu së bashku. Edhe njëherë Zoti ju shpërbleft edhe Zoti ju nderoft për durimin edhe për respektin edhe për dëshirën për të mësuar diçka nga feja. Nuk bëhet fjalë, namazi është nga çështjet më të rëndësishme të fesë. Ai është shtyllë e fesë. Ai është nga detyrat më kryesore dhe më parësore që ka obligim muslimani, sidomos pas besimit në Allahun Xhaleshanuhu, direkt vjen namazi. Direkt vjen namazi. Dhe po të shikosh hadithet e profetit alayhi salatu wassalam për mirësitë dhe për vlerat e namazit, neve kemi mbajtë edhe hutbe për namazin. Thjesht vetëm nga pozicioni që ka që Allahu Xhaleshanuhu ka hap dyrët edhe ka hap mundësitë që gjithë secili mundet edhe ka pra hapësirën e plotë edhe mundësinë e plotë që të komunikojë me Zotin e tij nëpërmjet namazit, vetëm kjo mjafto. Pa marë parasysh pastaj mirësitë e mëdhaja që kanë shpërblimet, që kanë sevapet, mëkatet që falen me këtë vepër të madhe, pra që është namazi, gradët që ngrihen tek Allahu Xhaleshanu, zemra që pastrohet edhe shpirti që pastrohet pra me këtë vepër që bën njeriu. E jo më kot ndryshe nga të gjithë adhurimet e tjera, Allahu Xhaleshanu nuk e kalon një herë në javë apo një herë në vit, po e kalon çdo ditë, madje 5 herë në ditë obligim për njeriu. I madhi Zot e di se çfarë ka nevojë njeriu, pra mos tepërmi në jetën e tij që të pastrojë shpirtin, të pastrojë zemrën dhe të mbajë lidhjen me Allahun Xhaleshanu të fortë, që të ketë mundësi pra që të jetë i shpëtuar në këtë jetë edhe në jetën tjetër. Profeti alayhi salatu wassalam aq më rak e kishte çështjen e namazit, saqë një ditë vëllezër të nderuar, siç ishte në minber, ka pas minber tek xhamia pra një trunk fillimisht, pastaj i kanë bërë sahabët një minber më të rregullt me tre shkallë. Siç ishte një ditë në minber, u fal siç tregohet në hadithin e vërtet, u fal sipër minberit dhe njerëzit e shikonin. Minberi është vend më i ngritur pra. Njerëzit e shikonin profetin alayhi salatu wassalam duke u fal. Me ruku, me sejdë, me tehijat, me të gjitha derisa dha selam. Pastaj i tha ju drejtua njerëzve dhe i tha inna ma sanatu hadha li ta'tamu bi wa li ta'allamu salati. E bëra në këtë mënyrë, edhe veprova në këtë formë që juve tha të shihni namazin tim me kujdes, pra ta vërtetoni mirë namazin tim edhe ta mësoni atë ashtu siç është. Madje në një hadith tjetër e tha qartë azin hadith vërtet, pra sallu kema ra'aytumuni usalli, faluni ashtu siç më shikoni mua të falem, pra faluni siç më keni shikuar mua dhe siç më hetoni mua duke u fal. Pra nuk mundet njeriu që të falet sipas dëshirës vet, ose nuk mundet që të bëj veprime si t'ja konceptoi mendja e vet ose qefi i vet. Porse nëse don me adhuru Allahun Xhaleshanuhu me namaz, namazi më i plot dhe më i pranuar tek Allahu Xhaleshanuhu ose i vetmi i pranuar është ai që bëhet sipas rrugës ose sipas formës që e ka kryer profeti alayhi salatu wassalam. I dhuroi Allahut në hadith vërtet thotë 5 namaze që i ka obliguar Allahu Xhaleshanuhu për çdo besimtar. 5 namaze që i ka obliguar Allahu Xhaleshanuhu për çdo besimtar. Ai i cili e merr avdesin e tyre me kujdes. Shihen fillon që tek avdesi namazi. E merr avdesin e tyre me kujdes. Pastaj hyn në namaz me kujdes. I kryen rukut edhe sejdet me kujdes dhe i jep hakun lëvizjeve të namazit për qetësinë edhe për përqendrimin. E thot mundohet pra që t'i japi hakun këtij namazi në kohën e vet, duke e fal namazin në kohën e vet,
e ka premtim dhe e ka bes prej Allahu Gjeleshanuhu që Zoti ta fusin gjenet. Që Zoti ta fali edhe ta fusin gjenet e ka premtim edhe bes. Ndërsa, a i cili nuk e krye namazin, me këtë kujdes, atëherë thot nuk ka bes edhe premtim prej Allahut për te, nëse don Allahu e fal dhe nëse don nuk e fal, për mos kujdesin dhe për mos ose lënjen dhe neglizhencën ndaj namazit. Duke ditë vlerën që ka namazi, duke ditë vlerën që ka namazi, edhe duke marë parasysh edhe një hadith tjetër për cilin profeti alayhi salatu wasalam thot, falet besimtari, futet namaz, dhe mundet që nga namazit i të përfitoj një të dhjetën e namazit. Mundet nga namazit i të fitoj një të nëntën, një të tetën, një të shtatën, me rallë dhe një dytën e namazit, thot profeti alayhi salatu wasalam. Atëhere, këtë vlerë të madhe që pas ka namazi, edhe njeriu që fitoj ka gjysmën e namazit, ose nuk fitoj ka hiç nga namazi, ku është problemi që qëndron me namazin. Neven në këto tema që do trajtojmë inshallah me lejen e Allahut xhaleshanu çdo rradh shkurtimisht. Do trajtojmë formën më të plotë dhe më të bukur namazit, siç e ka fal profeti alayhi salatu vesselam, siç transmetohet nga sahabët. Sepse njeriu duke fal namazin, më falni, duke e fal namazin ashtu të plotë siç e ka fal profeti alayhi salatu vesselam, siç e ka fal i dërguari Allahut në formën më të plotë, ka shumë gjasa edhe ka shumë mundësi që ta fali atë në formën më të bukur dhe më të pranuar tek Allahu Xheleshanu. A e kuptoni rëndësinë edhe domosdoshmërinë e kësaj që po themi? Pra duke u afru tek rukuja e profetit, duke u afru tek sejdja e profetit, tek përgatitja e tij, tek leximi i tij, tek qëndrimi i tij, tek duat e tij që bënte në namaz, edhe tek rëndësia që jep te namazit, shpresojmë neve që me lejnë Allahu Xheleshanu të plëtsojmë kushtet edhe të plëtsojmë mundësit që neve të na e pranojë Allahu plëtsish këtë namaz edhe të na fali, pra të fitojmë këto mirësit të mëdhaja që ka namazi me lejnë Allahu Xheleshanu. Ta një ndeshat ju them diçka, se sot e kemi vetëm hyrje në temën tonë. Duke ditë rëndësinë e namazit, duke ditë rëndësinë e namazit, dietarët e islamit dhanë mendime, a i cili nuk e falë namazin, qëfar gjukimi ka në islam? Pra për deri sa namazi pas ka gjithë këtë peshë të madhe dhe gjithë këtë kujdes nga profeti alayhi salatu wasalam, qa gjukimi ka në islam a i cili nuk e falë namazin regullisht? E para që duhet dini o vlezër është se, a i cili mohon gjykimin e namazit edhe detyrimin e besimtarit që ka ndaj namazit, duke thonë që ka qenë ky namazi për i kohat here për para, edhe nuk është mos atë detyrim, se sot është kohë tjetër. Për para u falqin njerëzit sepse boni Allahu kshu, se edhe nuk ishin qatë boshin, s'kishe civilizim, ose u doshin që t'u lashin e t'u pastroshin 5 herë në ditë. Atëhere e boni Allahu edhe ishte për atë kohë, sot ka pun, ka gjona, ka dinamiki e ta ka të gjitha këto, edhe nuk është më obligim namazin si çka pasim për para. Ky person që ka mohu jo vetëm namazin, po çdo gjë që është e detyrushme në fe dhe që dihet, pra që është nga parimet themelore të fes, ky del nga feja, Zoti na rujt. Ndërsa ka një grup tjetër njerëzish të cilët çfarë thon, janë të dobët në besimin e tyre. Janë dobët në besimin e tyre. Edhe thonë që neve nuk është se nuk du me e falë namazin. Neve e falim namazin, herë e falin, herë se falin. Ne e du me e falë namazin, ose dim që është gjë e mirë dhe është e dobishme dhe është detyrë nga Allahu, po na ka morë menjen dynjaja, po përtojmë, po jemi qikta nga zhumë edhe e lejnë pra mazdore me neglizhencë. Dietarët e islamit ndajnë dy grupe, edhe duhet dini mirë se duhet jeni të qartë, do t'ju them disa argumente për gjithë secilin grup, se duhet jeni të qartë se ka shumë vetë që duan me gjykuar islam, sidomos në një vend siç është Shqipëria, pra që nuk ka as një kulturë fetare të mirë, pra të mirëfillt, edhe as nuk ka ndonjë argument ose thirrje të fortë islame që njerëzve t'i bëhet e qartë obligueshmëria
edhe gjuhën arabe nuk e din njerëzit që të kuptojnë thirrjen edhe kuptojnë ajetin e Kuranit, kuptojnë hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, pra janë shumë kushte që nuk plotësohen dhe këto gjykime që po themi neve tani janë të dyja gjykime që janë për një vend islam, jo për një vend siç është Shqipëria, pra kur flasim për Shqipërinë, atëherë në mënyrë akoma më personale, këto janë reale pra. Dikush prej dietarëve të islamit dhe ky është mendim një pakice, të cilët mendojnë se edhe disa prej sahabëve ose disa prej tabiinëve kanë këtë mendim, thonë që kush e lën namazin qoftë edhe me portacia i del nga feja, nuk është më në rrethin e muslimanëve. Edhe përmendin disa ajete të Kuranit, përmendin disa ajete të Kuranit të cilat nuk janë të drejtë për drejtë, apo vinë me kuptim indirekt që nën kupton sikur ai që nuk fal namazin del nga feja. Për shembull, thot Allahu xhelle xhelaluhu: Ma selekekum fi saqar, qalu lam naku min al musallin. Do t'ju thuhet atyre që janë në gradat më të fundit xhehenemit, çfarë ju çoi juve në saqar, pran në dënimin e Allahut? I thon: Neve nuk ishim prej namaz falzve. Përgjigja numër një që japin banorët e xhehenemit: Ne nuk ishim prej namaz falzve. Gjithashtu është një ajet tjetër ku Allahu xhelleshanuhu thot: Wa idha qila lahum irka'u la yarka'un waylun yawma idhil lil mukaththibin. E kur atyre ju thuhet bini në ruku, pra faleni namazin, ato nuk bëjnë ruku dhe nuk bijen, pra nuk përkulen përpara Allahut. Atëherë ajeti tjetër thot: Mirë për përgënjeshtruesit në ditë, pra për ditën e gjykimit. Ndërsa në një ajet tjetër Allahu xhelleshanuhu thot: Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Ditën e gjykimit atyre do të zbulojë, kur zbuloj Allahu xhelleshanuhu kërcirin e vet, dhe do t'ju thuhet që binin sejdë, e ato nuk munden. Nuk munden pra mos besimtarët edhe hipokritët ose ata pa besimtarët qafirat, nuk munden që të binë sejdë. E Allahu xhelleshanuhu thot, atyre thot, ju bëhej thirrje dhe ndynja, ndërkohë që ata ishin me të gjitha mundësitë që të bëjnë sejdë dhe ato prap nuk e bënin. Pra siç nuk binin sejdë ndynja, nuk do të binë sejdë edhe në ditën e gjykimit përpara Allahu xhelleshanuhu. Në një ajet tjetër Allahu xhelleshanuhu thot: Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi din. Nëse ato kërkojnë falje pra Allahu xhelleshanuhu dhe pendohen për mushrikët tek surja Tobe, e falin namazin edhe japin zakatin, atëherë janë vëllezrit tuaj në fe. Pra vëllezrit tuaj në fe, domethën futen në islam përderisa i pendohen Allahut, falin namazin edhe japin zakatin. Dhe ka edhe hadithe të tjera nga profeti alayhi salatu wassalam ku thuhet në një hadith që është hadith i sakt, thot profeti alayhi salatu wassalam: Inna al-ahda alladhi baynana wa baynahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Besa që kemi ne me ata, pra me mosbesimtarët, është namazi. E nëse ai i cili e lën namazin, pra nëse dikush e lën namazin, ai thot ka bër kufër. Nëse në hadith tjetër thot: Dallimi midis njeriu, besimtarit, mosbesimtarit edhe mushrikut është namazi. Pra dallimi midis besimtarit edhe mosbesimtarit është namazi. Ka edhe hadithe tjera, por se këto janë pra disa nga argumentet që i rëndit kjo palë që thot që ai i cili nuk falet ose e lën namazin shpesh nuk është besimtar. Ndërsa grupi tjetër kanë edhe ato argumente shumë të sakta dhe shumë të qarta, edhe thonë që këto argumente që përmendët juve, sidomos ajetet e Kuranit, nuk janë të drejtë për drejta. Ndërkohë që Allahu xhelleshanuhu thot: Ma selekukum fi saqar, çfarë ju bër juve që t'jeni në dënimin e Allahut? Ato thanë: Neve nuk kemi qenë prej namaz falzve. Nuk e la Allahu xhelleshanuhu vetëm këtu, por sa ato thonë që neve as nuk bënim gjithashtu bamirësi pra për miskinin, pra atë që është i mirë dhe i varfër. Por se thot, neve gjithashtu nuk besonim ditën e gjykimit. Dhe kjo është më e madhja, pra mosbesimi i ditës së gjykimit është më e madhja, është ajo që të nxjerr nga feja, e bashkë me kufrin, me mohimin,
të gjithë mëkatet, pastaj pra, të gjithë mëkatet e rëndojnë edhe më tepër. Porse përderisa ka bërë kufër të gjithë mëkatet e tjera, pastaj nuk llogariten përpara kufrit. Gjithashtu, tek ajetet që lexuam neve, nuk është se është e qartë që kush nuk fal namazin del nga feja. Kështu thonë këto dietarët, pra, të cilët janë, mos harroni, shumica e ummetit, Imam Maliku, Imam Shafiu, Imam Ebu Hanifja, edhe një thënje tek Imam Ahmedi, pra, thonë që kush e lën namazin me përtaci, ka bërë mëkat shumë të madh. Për shkak të argumenteve që i lexuam neve dhe për shkak të vlerave të mëdhaja që ka humbë namazin që nuk fal, por sa ai nuk llogaritet mos besimtar nëse ai e pranon gjykimin e namazit, edhe beson Allahun xheleshanu. Dhe argumentet për këtë gjë thon janë shumëta. Hadithi sakt nga profeti alayhi salatu wasalam thot i dërguari i Allahut atë hadithin që neve e lexuam pra në fillimin e mësimit. Ai i cili e fal namazin edhe i kushton rëndësi, ka besë prej Allahut që Allahu ta fusin në xhenet edhe ta fali. E ai i cili nuk e fal, është në dorën e Allahut. Nëse don e fal, nëse don nuk e fal. Pra vllai im, nëse do të ishte si puna e kufrit, atëherë ne e dim që kufrin, mosbesimin Allahu xhaleshanu nuk e fal kurr. Pse duhet thotë profeti alayhi salatu selam nëse do e fal, nëse don nuk e fal. Gjithashtu në hadith tjetër që është i sakt, profeti alayhi salatu selam thotë kush thot la ilaha illallah me sinqeritet nga zemra e tij ai hyn xhenet. Ndërsa në hadith tjetër gjithashtu të sakt, kush vdes dhe ai e ka kuptuar dhe e ka ditë me sinqeritet kuptimin e fjalës la ilaha illallah, e ka besuar me gjithë shpirt, ai hyn xhenet. Gjithashtu në hadith vërtet tek librat e Imam Buhariut edhe Muslimit janë këto hadithe që po i përmendim edhe neve. Është një histori e bukur që ndodh ditën e gjykimit me një pusull të vogël, me një fletush të vogël. Vjen dikush përpara Allahut xhaleshanu, hadithi sakt. Dhe Allahu xhale xhelalu i thotë engjujve, shifni tek librat e robit tim, tek librat e veprave, se mos valla i ka punuar ndonjë vepër të mirë. E shofin engjujt Allahu xhaleshanu librin e veprave dhe nuk gjen asnjë vepër të mirë. I thot Allahu xhaleshanu, a gjetët vepër të mirë? Jo, Zot, nuk gjetëm. Thot shifni mirë, thot se diku thot e ka një vepër të mirë. Dhe aty brenda tek librat që siç thuhet në disa transmetime, libra 99 libra, domethënë nga lindja në perëndim, aty gjen vetëm një pusull të vogël që një herë në një moment të jetës ai kishte thënë la ilaha illallah me gjithë shpirt. E kishte thënë me gjithë zemër. Atëherë Allahu xheleshanu thot merrni fjalën la ilaha illallah dhe vendoseni në një anë peshorës. Dhe të gjithë jetën e tij, gjithë librat në anën tjetër peshorës. E thot hadithi peshoi më shumë fjala la ilaha illallah, edhe të gjithë thirrat pra nuk hyn llogari, ky person shkoi në xhenet vetëm me një herë që kishte thënë la ilaha illallah. Hadithi është i sakt. Në hadith tjetër gjithashtu tregohet shumë qartë asi se para një betejë i vjen dikush profetit alayhi salatu wasalam dhe i thotë i dërguari i Allahut, du të luftoj me ty. I thotë, neve thotë nuk duam ndihmë nga mosbesimtarët, se ti je mosbesimtar dhe ne nuk duam ndihmën e mosbesimtarëve. Atëherë i thotë, çfarë duhet të bëj që të bëhem musliman? I thotë profeti alayhi salatu wasalam, duhet që të thuash shahadetin, dhe ai thotë shahadetin dhe hyn në betejë. E profeti alayhi salatu wasalam pas betejës kur e pa që shpirtin ia gjedhon Allahu xheleshanu, ky person çfarë thotë? Thot, subhanallah, thot, hynin xhenet pa bua si sejdë dhe pa fal as i namaz. Hynin xhenet pa bua si sejdë dhe pa fal as i namaz, vetëm me fjalën la ilaha illallah, edhe me atë vepër pra që ndihmoi islamin edhe dha shpirtin për Allahun xheleshanu. Gjithashtu mundet e dini të gjithë, por se neve e përmendim përsëri, me që është rradha për të përmend historinë e prindit që mbledh fëmijët e tij përpara se të vdesi. Dhe i thot, o bitë mi, qa prindi kam qenë për ju, qa babe kam qenë për ju. I thonë, ke qenë baba më i mirë. I thot, valla, i thot, kur të vdes, thot, po ju alej porosi që të ma digjni trupin. Edhe hirin tim, thot, ta shpërndani në për detë, në për tokë, thot, se po që se do të vi dita. Që do të mërin gjalli, Allahu xheleshanu, baba ju i s'ka bo as i mirësi në jetën e vetë. Baba ju i s'ka bo as i mirësi në jetën e vetë. Ma shmërndani hirin, thot, se po më rinjali Allahu xheleshanu, thot, vallaj, thot, nuk e kam punën mirë për Allahut. Imaginoni, Allahu xheleshanu i thot, bo,
e mblidhet hiri komplet, ku është në gjitha anët edhe cepat e tokës, edhe veç kur e shef vetën e i personi pra të ringjallur për para Allahu Gjeleshanu, atëhere i thotë, o robi im, qëfar të bërit ju, qëfar të shtyu ty që të veprosh në këtë formë, i thotë, o Allah, frika ndajteje, i thotë, kam falë, thotë edhe futu në gjenet, si shte falë në i herë, kjo nuk transmitohet se ishte falë o vlezër të ndërum. Gjithashtu ka hadithet tira edhe histori tira, të cilat janë sakta, i keni edhe tek libri të uhidit, thotë, Muadh ibn Jebeli, isha thotë, bashkë me profetin alejhi salatu selam hipur mbi kafsh dhe po hecim në rrugë. E i dërguari Allahut sa unë isha pas thot, më thot, o Muadh, a e di se kush është e drejta, haku i Allahut ndaj krijesave, dhe kush është haku i krijesave ndaj Allahut? I thot, jo, Allahu Gjeleshanu dhe i dërguari i ti e din më smiri. I thot, haku i Allahut Gjeleshanu i krijesave dhe haku i krijesave ndaj Allahut është, nëse njerëzit e adhurojnë Allahun Gjeleshanu njëtë vetëm, nuk bëjnë shirkë, pra e kanë të uhidin e pastër, atëherë është hak, thot, për Allahun Gjeleshanu dhe është obligim që ka bo vetë vetës ti që mos t'i dënoj ato. Pra, kjo është haku i Allahut ndaj krijesave dhe haku i krijesave ndaj Allahut Gjeleshanu dhe nuk përmendet as pak namazi. I thot, Muadh ibn Jebeli, o i dërguari Allahut, atë shkoj dhe t'i përgëzoj njerëzit që të regullojnë besimin e tyre, thonë fjallën la ilaha illallah, i thot, jo, thot, mos i thuj, thot, mos i lajmëro, thot, sepse ato do të mjaftohen vetëm me këtë gjë, pra nuk do të bëjnë më vepra tjera, si puna robit që kur ja hapi derë mirësie, pas ta i letë gjonat e tjera, pra mas dore se thot, hëse jemi të shpëtum, inshalla. E Muadh ibn Jebeli, këtë hadith e ka tregu për para vdekjes, sepse thot, kisha frikë se mos merja me vete, mos më qifja një dije që ma ka mësu profeti alejhi salatu e selam. Ka edhe histori tjetër, ka qenë profeti alejhi salatu e selam, ma boni Allah, edhe për vështirësi në të folë me Zoti nderoft. Ka qenë profeti alejhi salatu wassalam dhe i thotë Ebu Hurajrës një ditë, o Ebu Hurajrë, thotë, dil në treg, thotë, dil në pazar, edhe thuj njerëzve që kush e thotë fjalën la ilaha illallah me sinqeritet nga zemra e tij hyn xhenet. Del Ebu Hurajrë me porosinë e profetit alejhi salatu wassalam. Rrugës takon Umerin. Edhe i thotë Umerin, ku po shkoje kështu me kaq nxitime dhe me kaq qejf, o Ebu Hurajrë? I thot, po shkoj, i thot, në treg, thot, në pazar, që të përgëzoj njerëzit, se më tha profeti alejhi salatu selam, kush thot la ilaha illallah me sinqeritet nga zemra do hyn xhenet. I thot, jo, thot, nuk e për të shku. Si mos shkoj? Jo, nuk e për të shku, thot, prit, thot, shkoj mbashte profeti sallallahu alejhi selam. I thot, jo, thot, do shkoj. E në atë moment, Omeri e ndalon i qik me fort, pra e godet i qik e burejren mërzitet, edhe zbashku shkojnë tek profeti alejhi salatu selam. I thot, e burere, o i dërgumi Allahut, o meri më pengoj, thot, madje thot edhe më goditi pak, nuk më laj që të shkoj. I thot, o meri, pse veprove? I thot, profetit, alejhissalatu selam, o meri, radiallahu anhu, i thot, o i dërguari Allahut, si kur ti themi vetëm këtë gjoj njerëzve do mjaftoheshin me kaq, edhe nuk do të bënin më asgjë tjetër. Atëherë busjeshi profeti alejhi salatu selam në shenjë pranimi edhe për e burerën, edhe për Omerin, radiallahu anhu. Por se, ka edhe një hadith tjetër, i cili transmetohet nga Hudhejfetu ibnul Jeman, që është edhe më i qartë akoma. Se hadithet janë të shumëta, unë po them vetëm disa nga më kryesoret. Atëherë, thot, ka thënë profeti alejhi salatu selam, do vi koha që feja do humbi të njerëzit, e derisa njerëzit nuk do kenë diturie dhe nuk do kenë besimin, do më thënë njofjet edhe informacionet e duhura nga feja. Madje thot, do vi një kohë tek disa popuj, në kohët e fundit, që të vjetrit prej popullit do thonë, neve nuk dim as namaz, nuk dim as haxh, nuk dim as agjërim, nuk dim as rregull asgjë, po dim që baballarët ton kanë pastonë la ilaha illallah Muhammedun Resulullah dhe themi këtë me gjithë shpirt. Atëherë, a i që për një gjote, Hudhejfe një thot, e qëfar do bije i bon kjo atyre, o Hudhejfe? Hudhejfe ja përsëri tre herë dhe i thot, vallahi, thot, ajo do t'i shpëtoj ato nga zjarri i xhehenemit. Vallahi, ajo do t'i shpëtoj ato nga zjarri i xhehenemit. Ato janë besimtar në hadith sakt. Vllai im, ky është edhe mendimi
i Sheikh Nasiruddin Albanit, rahimahullah, Zoti e mëshiroft, por neve përmendëm edhe mendimin e shumicës dietarëve pra ky është. E në një vend si që jemi neve që njerëzit kanë qenë gati 20 vjetë komunizm, kanë pas shkëputjet madhe nga feja, dil dikush edhe thot, që ai që nuk falet nuk është besimtar. Absolutisht ne e dim rëndësinë e namazit, ne e dim që ai të lidh fort me Allahun, ne e dim që namazit largon nga veprat e këqija, ne e dim që namazi është lidhja më e fortë dhe më e shëndoshme mund të ketë besimtari me Allahun. Por se që të gjykosh që tjetri me që nuk falet nuk është besimtar, kjo është e rëndë, edhe kjo do më thonë nuk është mendimi me isak, me lejnë Allahu Gjeleshanu. Neve dim që tek besimi e ehlisunetit është, çfarë është përkufizimi i besimit? Përkufizimi i besimit është që besimi është me zemër, pra pranim me zemër, shprehje me gojë dhe vepra me gjymtyrë. E po të shohësh shpjegimin që kanë dhënë dietarët e islamit veprës, nuk kanë thënë që vepra është vetëm namazi, absolutisht. Veprat janë të dukshme dhe të padukshme. Veprat e padukshme janë frika, janë mbështetja tek Allahu, janë dashuria për Allahun, është shpresa, është kërkimi ndihmës me zemër dhe me shpirt tek Allahu Xheleshanu. Ka shumë vepra që hyn tek veprat e padukshme që ne nuk ja shohim njëri tjetrit. Por tek veprat e dukshme të gjytyrve është edhe namazi, po është edhe agjërimi, po është edhe leximi i Kuranit, po është edhe dhikri, po është edhe përmendja Allahu Xheleshanu, po është edhe lutja dhe duaja. Pra konteksti i veprës është shumë më i gjerë sesa mu përkufizu vetëm ke namazi. Atëherë ai i cili nuk vën një vepër, nuk është e thonë me që s'bën vepra tjera, sa e sa vet ka që agjërojnë, edhe thonë jemi musliman, besojmë edhe ditën e gjykimit, besojmë edhe profetin, besojmë edhe Kuranin. E do të djesh në një që i thotë që këto nuk janë besimtar, vllaim duhet me pas kujdes, se me të vërtet kjo është e rrezikshme. Pra, që ti thush dikujt që është besimtar, mos besimtar, nuk e di se si shko puna e këti personi tek Allahu Xhelle Xhelaluhu. Nëse neve me lena Allahu Gjeleshanuhu që më zgjatemi shumë për sot se është hyrja, edhe në konditat edhe në kushtet në cilat ndodhemi, neve do të sqarojmë se kush është forma e namazit profetit alayhi salatu e selam, duke u ndal në çdo lëvizje me argumentet përkatëse, që edhe neve të na sqarohet, sepse ka edhe midis nesh ose midis besimtarve ka shumë gabime që përhapen, ose ka shumë synetet namazit, gjërat pëlqyra namaz që neve mund t'i lejmë mazdore, ose ka shumë obligime të cilat neve nuk i dim, ose ka shumë gjërat cilat janë shumë të rëndësishme namaz dhe ne nuk i veprojmë. Mos me thonë pastaj që mund ketë edhe vepra që janë bidat, që dikush prej nesh do me thonë ose dikush prej xhamatit mund të i veproj edhe pa dije. Pra kjo do të shërbejë ky mësim që neve me lejnë Allahu Xheleshanu të bëjmë një namaz të plot, edhe të kemi një formë shumë të rregullt dhe shumë të bukur të namazit, që të falemi siç është fal profeti alayhi salatu wasalam. Si referencë për këtë temë kemi librin e Sheikh Nasiruddin Albanit rahimahullah, kemi gjithashtu librin Zadul Maadit e Ibnul Qayyim al-Jauziyes rahimahullah, kemi gjithashtu edhe librin Forma e Namazit të profetit sallallahu alaihi wasallam të Sheikh Ibn Uthejminit, dhe gjithashtu kemi edhe librin e Sheikh Meshurit Akhtaul Musallin El Qaulul Mubin fi Akhtaul Musallin, pra thënia e qartë tek çështjet e gabimeve që bëhen në namaz me lejnë Allahu Xheleshanu. Atëherë edhe një herë ju përkujtoj për të njëjtën tjetër, janë mësime shumë të rëndësishme dhe janë gjëra etike, janë gjëra të domosdoshme që duhet i di çdo musliman. Thuini edhe vëllezërve të tjerë, cilët kanë nevojë, se të gjithë kemi nevojë, lajmëroni edhe besimtarët që t'jeni me këtë mësim edhe me këtë temë, se vallahi me lejnë Allahu Xheleshanu do të jetë diçka e dobishme dhe është domosdoshme për gjithë secilin. Zoti ju nderoft edhe Zoti ju shpërblet me të gjithë mirat në dynja edhe në ahiret. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad